Detajet të reja janë zbardhur nga shpërthimi i fuqishëm me eksploziv mbrëmjen e smartës në Kavaj, ku mjeti privat i efektivit të policisë rrugore Lulzi Muça, ju vu një sasi tritoli. Policia nuk ka ende persona të dyshuar apo të shoqëruar për ngjarjen e rënd, e teksa për zbardhjen e identitetit të autorve, pritet të hidhet dritë pas këshyrjes së kamerave të sigurisë në zonë. Megjithatë, një burim nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë në Tiranë bëri të ditur për syri televizion se hetimet janë përqendruar për shkaqe që lidhen me detyrën e efektivit Muça. Burimi shtoi se ngjarja mund të ketë ndodhur për shkak të detyrës, por edhe për motive banale. Dyshohet se autorët kanë dashur të japin një mesazh efektivit duke e vendosur tritol në makinë. Nga kolegët e tij njihet si person pa precedent dhe korrekt. Pavarësisht se në proces verbalet e policisë në Kavaj ekziston një vërejtje ndaj tij. Muça është shoqëruar në komisariat dhe është pyetur në lidhje me dyshimet që ai mund të ketë, ndërsa nga ana tjetër ka nisur hetimet rreth procedurave të ndjekura prej tij gjatë kohës që ka qenë në shërbim. Për rastin, agjencia e mbikëqyrjes policore ka nisur një grup në Kavaj për të hetuar mbi ngjarjen. Lulzi Muça ushtronte detyrën si efektiv i policisë rrugore në Kavaj prej 4 vitesh. Për syri televizion ka mësuar se kohët e fundit 26 vjeçari kishte bërë kërkesë për transferim në Përrenjes apo Librasht, zona afër banesës së familjes së tij, por kjo kërkesë nuk ishte konfirmuar ende. Prej 4 vitesh Muça shërbente në radhët e bluve në Kavaj. I riu nga Përrenja si ka nisur karrierën në radhët e forcave të armatosura për të vijuar si efektiv i forcave të rendit dhe më pas ka kaluar tek patrulla e përgjithshme.